Përshëndetje dashur miq, mirë se vini në Shqipëria Live edhe sot, si çdo ditë nga ana e Brenda do të jemi së bashku për të diskutuar një shumë llojshmëri tematika që lidhen me aktualitetin dhe jo vetëm lidhen me shqiptarët që jetojnë në Shqipëri dhe me shqiptarët që gjithashtu jetojnë në vende të ndryshme të botës. E them këtë sepse pikërisht në pjesën e parë do të jemi në një bisedë me një djalosh, ai quhet Sajmir Zefi, i cili është aktualisht i burgosur në burgun Egri, në një burg të Greqisë, në Athinë eksaktësisht, po historia e tij është jashtëzakonisht shumë prekse pasi pikërisht ky djalosh ka patur dhe ka hasur dhun të vazhdueshme pikërisht nga punojësit e burgut dhe me tematika dhe me biseda jashtëzakonisht shumë të rënda në lidhje pikërisht me jetën dhe me sigurinë e këtij djaloshi. Në pjesën e parë pikërisht do të diskutojmë për Sajmirin. Në pjesën e dytë ndërkohë do të kalojmë tek aksidentet të cilët në vetëm 7 ditë kanë marrë 7 jetë, 7 të rinj të cilët kanë humbur jetën, duke u fokusuar gjithashtu edhe tek historitë personale pse jo për të ndryshuar diçka edhe me thirrjet që mund të bëjmë ne të Shqipëria Live. Ndërkohë në pjesën e radhës, po prapë tek të rinj do të qëndrojmë, do të jemi në një bisedë me Orgest Dhima, një djalosh i cili ka kaluar pjesën më të madhe të jetës së tij në Greqi, vjen në Shqipëri për të marrë pjesë në The Voice dhe thyen tabut duke pranuar homoseksualitetin e tij, jo vetëm një sfidë e madhe për shoqërinë, por gjithashtu mendoi dhe besoi duke na i rrëfyer dhe ai vetë ka patur edhe vështirësi me familjen. Por kjo në pjesën e radhës, duke vazhduar me pjesët e tjera të dashur miq, do të postohemi në Gjermani, pasi pikërisht në Gjermani mjafton edhe një person i vetëm i cili mund të ndryshojë rregullat atë një shteti, një zonjë ka kërkuar të ketë të drejta të barabarta me burrat për qëndruar rreshveshur në pjesën e sipërme në përambjentet publike siç janë pishinat. Dhe ja ka dalë. Ndërkaq në pjesën e fundit gjithë ata që janë të apasionuar padyshim kanë qëndruar gjatë të zgjuar për të ndjekur Big Brother VIP Albania 2, dinamikat e shtëpisë më të përfolur të shqiptarëve padyshim kanë qenë të shumta, ne do të diskutojmë në pjesën e fundit. Për të rikthyer tek aktualiteti, për të rikthyer tek Sajmir Zefi i cili është vetëm 33 vjeç dhe dhuna që ka pësuar ka qenë njerëz zakonisht shumë e rëndë. Ne kemi ftuar në studio zotin Faik Basha, ish drejtuesi i policisë së Burgjeve. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni me ne. Gjithashtu kemi dhe avokatin Edmond Petraj. Përshëndetje avokat, faleminderit që jemi. Gjithashtu kemi mundësinë dhe falenderojmë për këtë ekskluzive Sajmir Zefi, e përshëndesim pikërisht djaloshin i cili do të na rrëfejë historinë e tij dhe padyshim do të na tregojë se çfarë ka ndodhur. Përshëndetje Sajmir. Për ta mbështetur Sajmirin, padyshim e falenderojmë edhe familjen e tij, Ermonda Prela, e motra e Sajmirit është me ne, përshëndetje. Dhe gjithashtu të kemi dhe të atin dhe të ëmën e Sajmirit për na treguar historinë e tij. Ndërkaq kemi dhe gazetarin Shpëtim Zinxhiria që e ka ndjekur të gjithë çështjen, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje Shpëtim. Do ta nisim bisedën me Sajmirin për të kuptuar Sajmir çfarë ka ndodhur. Sajmir, ti arrestohesh para pak vitesh për një vepër penale e cila të mban në burg për rreth 9 vite, por nuk është ky lajmi. Ti në një nga transferimet që ke patur pikërisht nga një burg në një burg tjetër, pra nga Selaniku drejt Athinës, nëse nuk gaboj, je dhunuar disa herë. Nga Kavalla në Selanik, nga Selaniku në Athinë. Si nisi kjo dhunë? Po, përpara se të shkojmë te dhuna, ndjes se ndoshta kjo është pjesa më e rëndësishme. Si e sot se të shoh edhe me qafore? E qafën edhe synën e dorë i kam shumë keq. Vazhdon të jesh nën efektet e dhunës? Po, po. Nuk e shëruar. Si nisi dhuna, Sajmir? Dhe pse mendon se ka nisur kjo dhunë drejt teje? Dhuna ka nisë vjetë në Manor, në Kavallë. Me një policë që shtetën skrejt, nga njëjtë i fshatë gati rinë me kurion në fshatën e Kavallës. Ai ishte me gratë në policinë Kavallës, nuk prënovon se nuk më qunë një gjyshë atë ditë, edhe i kërkova pëse nuk më qunë një gjyshë, edhe hini me në ditë në parë, 16 në nërë ishte e parë. Hini, me nga më goditi, i banë dhe në nëmësim unë, më banë edhe ajtë në nëmësim, shkum në gjyq, mu më danë 7 muaj për dhunë për policin, kurse qeshtën time ka fute sigelea gjukata ka fute në arkio. Sajmir, kishte një urejtje ndaj teje si person, pra kishte patur më përpara një konflikt me këtë polic, apo mendonë se fakti që je shqiptare ka bërë që të reagoj në këtë lloj forme? Fakti që jam shqiptare ka bërë. Aja është polic grek, pas punon në policinë e Greqisë pas të Rosupondjës. Dhe fatkeqësisht dhuna nuk ka përfunduar këtu, apo jo? Jo, nuk ka përfunduar këtu. Në 2 i 3 tani kishëm prep gjysh në Kavallë.
me qunë në kaval që me datën mi, më rinë në kaval. Në dy nuk më tërsh për tunë në gjyqë, nuk më qunë të gjyqë, kishëm dy gjyqë atë dytë në kaval, e më qunë në datën tre. Unë u dënova më mungim. Këthe më më rapshë në policijë, kërkova pëse më qunë në gjyqë, e aty fëdunë pasaj himi e kami, hopke, dhijas, e më goditet shumë keqë. Pra, që ta kuptoj unë dhe publiku, se mirë, ti mendojnë që dhuna e ripërsëritur ishte për shkak se kishe denancuar për herë të parë policin? Pra, ishte marrë si informacion edhe më pas për në një farforme për të ta, që ta pagoje, për të dënuar për sëri të dhunuan? Po, aja ishte dhuna që në ditim. Dhe... Marën pas të nga... Po? Marën nga Selaniku, më transportojnë nga Kavala, në qojnë Selanik me ta ugon. Aty rëjnë i natë, aty policia me ta ugon, Selanik ishte shumë e mirë edhe drejtori i policisë, s'kish në asnjë problem, edhe urnin mas të më cikën kush në dorë, edhe vjen policia Athinës ditën tjetër me kluvin Athinës. Pra në një transferim tjetër është përdoru për sëritur? Po, transferimi kur më rrina përmarë për në Athinë. Dhe shkaku vazhdon të jetë po prap denancimi parë që ti ke kryer? Pret dënancimi se ishte, në sa kam su, ai polici se ka vazhdu të më godesin nga Athina, ishte shok madat kavallës. Samir, ti mendon se një moment të caktuar mund kesh gabuar dhe ti, ndoshta mund t'i kesh ofenduar, ndoshta mund kesh reaguar, sepse me sa di pretendohet nga pala e tyre që ti ke qenë në dhunues, sepse të kishi vendosur edhe një kask, përveç se prangave kishe edhe një kask në kokë për sigurin tënde dhe të tyre. Jo, nuk ishte për sigurin, në shtera parë se jenë e paj... Në botë se i vujnë ka se skafan të matori një i Bulgazia dhe tjetë në kluvë tjetë i ljedhë me pranga. Se kam pa me herë një tine të. Ti ke qëndruar sa ko me pranga dhe me skafan të matori në kokë? 8 orë. 8 orë? 8 orë, kërko shumë ujë për me pi, nuk më dashin ujë, me thëndoshin shumë keqë, më shashin nga familja, hapshin portën, futshin shkelma, 8 orë fiksë. 8 orë dhunë të përsëritur? 8 orë, ka vazhdu pasaj kur kina mrit në Athin, kina mrit në orën e 6:30 e mas ditës, kina mrit në Athin, aty kanë gjerë që gjithë bashkë në gjithë autobusin një në kam 12 burgazhje, mi gjithë mund 12. Samir, gjatë momenteve që të dhunonin, a pate fuqit t'i pyesje pse, qëfar po bënin, qëfar ju kam bërë? Nuk më shme folë do të, e kishë mas kjesë ka fanden me bloku me këtu, nuk më shme as gjanë. Së më shumë me thamë gjamë. Unë kam shtu vetëm nga drejtoresha burgut. Por nuk ishte dalë në torë drejtoresha burgut këmu për me ikë të shpia vetë, ndo ishme i tekur sot. Qëfar, si qëndron historia me drejtoreshën e burgut? Sepse me sa kemi ledzuar, rastisia ty pikërish momentin që ti zbriteshe nga furgoni policisë? Ato vunë furgonin e policisë për para për mas mu dukë nga kamrat, se furgoni hinë, kur edhe allo dhe futet në këthesh, se duket nga kamrat, ta kapin kamrat, kush del, kush shen. Ato avun drejt e fugonin, mas duket nga kamrat, ullin burgazhit tjerë, e majtën mu në fund. Në gjurën në fund, edhe fidun të më godit me në autobus, njani majka nga skafan nga tu, dy tjerë të tjetëri ma njëka me glopë dhe me shkelma, me grushta, me shkop gove. Dhe drejtoresha rastisi pikërish në ato momente aty? Drejtoresha rastisi në atë moment për ullë shoka nga puna, për të i këshpije, dhe unë e pava ta se pava të, dhe tha, që po bani këtu? Edhe njani polisë nga të, dhe tha, pëse që do aty, kush jeni ju? Edhe ju prezitu sa është drejtoresha, aty u hapë porta pasaj e autobusit, mullën to, drejtoresha u zhitë të zyria vete, mund qërën aty ku bat para lavia, ku mere në burgazi. Do me thënë, paska qënë shpëtim prezenca rastësore drejtoreshës për ty? Po, aty, ka qënë shpëtim. Pastaj më vune mena aty, fillun të ngotit pep. Aty erdë një kardian. Po, kardianën. Erdë një kardian. Kry kardian. Kry kardian, erdë mërë më prefaqoj, e mërë se ishëm të ngotit, e godit në dhe të policia. Do me thënë, policët kanë dhunuar dhe kardianin që tentoj të të mbronte? Po, po. Dhe se erdi arhifilaka burgu të dytë mëlloj, edhe në gjurën policë jashtë, e mërën e qelësat e prangave, me heken prangat që fillim,
Megan skafandën më prejnë se nuk u delka nga këtu, se ishte asë shumë shtungume, së delka e prejnë me një shtu. Një sekundë, Sajmir, që ta kuptoj, ishe e në turaj shumë sa skafandra nuk ishe nga koka? Po, nuk delka nga raja, që nga i rrypi. Sajmir, të ofendonin, qëfar të thonin gjatë momenteve që të thunonin? Janë shumë ofendime nga shpia, nga familja, racizme, shqiptare, shumë gjanatësia. Nuk mundi të më publike, janë shumë gjanatësia të së kanë qënë. Samir, një tjetër moment që është jashtëzakonisht shumë prekës, është pikërisht një nga momentet ku ka qënë prezente dhe familja jote. Në kavallë, po. Dhe ti e dhunuar edhe në sytë familjes tënde. Në sytë mamet edhe të babet e të matës, po. Aty, si këtë polici, ta do marrës në arkivol djalin, sot. Ishtë drejtuar mamas dhe i ka thënë do ta marrësh me arkivol djalin? Babajt. Babajt. Samir, e ke pyetur në njërë veten pse për te i faktit që e shqiptar? Ekziston një opcion tjetër? Unë në kavall jam rritur, që i dy vjeqës gjysë jam në kavall. Nuk e di pse ka kesh kitral nëllë në gjana që kështu, në të policin. Nga denancimi si bana, nga se e tërhe ka lonë, u ba si pun racizme, si pun vedete pastaj. I vetëmi shqiptar është ajo dhe? Urtëra? Në kavall i vetëmi shqiptar ka qënë? Sajmir, të pjot avokati, je i vetëmi shqiptar në burë në këto momente? Në kavall. Në kavall, në krejtirja, ishme i vetëmi shqiptar, po. Para burgim, nuk është e me polici. Edhe një pytje. Kemi edhe një pytje, po. Punojësit e policis që kanë marë pjesë në dhunimin, Sajmir, është në njërin nga ato që kjo e ka dënëncuar më përpara? Po, po. Ka qenë prezent? Ka qenë prezent, po. Ashtë polici i parë i nënorit që kam denancu dhe ka fute gjukata. A i ligjërisht nuk duhet marrë pjesë në shëqërë. Do të diskutojnë sepse besoj është një nga tematikat që mund të prekim dhe këtu në studio. Por përpara se të përfundojmë bisedën bashkë, Sajmir, se e dim që kushtet që po fletë nuk janë thjeshtë kolajtmet për ty. Si po vepron tani? Qëfar ke bërë? Unë kam ba denancimi i kapë e policia greke 4 policë. Dje ka ngalu në gjukat, i ka liruar në prokurorie, i ka liruar që ka vëllë asë i kushtë asë i gjatë. Nesër do shkojnë avokatja ime, që te paracitët që ashtë avokatja ime, që te... Që po ndjekë qështjen, po? Që ndjekë qështjen, unë kërkoj vetëm drejtet mja, së kërkoj asë gjatë nga shtetit kërkët. Mendojnë se do t'i marrësh? Mendojnë se s'do t'i marrë, po kanë dy fëmijë këtë ngresje, nuk... Zdu kur të mësojmë të gjana fëmijët e mi. Këtë një familje, pa tjetër. Sajmir, nuk e di se sa mund të qëndrosh, po pa tjetër do të ishte me interes për ne të qëndroje, të digjoje dhe diskutimin, pse jo dhe të ndërryje. Ndërkaj që ndërryje të kaloja të kë shpëtimi. Shpëtim, ti e ke ndjekur të gjithë qështjen, je i mirë informuar. Po, po. Duhet të dim, në Greqi, në buqet e këti vëndi, janë nga 101 vëndet e botës. Pyetja shtrohet, përse ndodhin të gjëra vetë me shqiptarët? Përgjigja, si mbas mendimi tim, që kam 32 vjetë në Greqi, kush është? Eshtë shteti shqiptarë, eshtin institucionet shqiptare. Në qovë se Ministria e Punëve të Jashme do të kishe reaguar, ata politë sot nuk do të ishin liruar. Më kupta për jo? Sajmiri ka rënë viktim e sigurimit të shtetit në fillim. Pasaj ka rënë viktim e policisë të kavallës. Po Sajmiri nuk malë mëndë. Shkallët e policisë të kavallës janë lyre me gjakë. Ka shkuar ëma Sajmirit dhe ka ndruar robat. Sajmiri në kanë futur në i fuqim më ujtë ftohët. E kuptoni ku jetojmë apo jo. Policia në Greqim për ligjin. Policia në Greqi bën ligjin. Ndjesë shpëtim, policia e ka futur Sajmirin në një fuqi me ujtë ftohët? Po, po. Gjatë torturave, pra është quajtur tortura? Po, ne flasim për tortura, nuk flasim për dhunim. To janë tortura që njërzore. A më kuptoni? Ju kuptojmë. Greqia vazhdon vetëm me shqiptarët, sepse di që shqiptarët nuk kanë shtetë.
Po të shikoni fotografit e saj mirit, si mund të esh a i shtetë shqiptarë, që fëse kemi shtetë, se mund kemi një gjë tjetër. Mua s'më ka sënë gjumë, ku kam folu me tjemën, me tjatin, me motrën e saj mirit, me saj mirin, që pregatitën një video me Niko Kordhishtën, mua s'më ka sënë gjumë për dy ditë. Unë jam vetë prind, kam djalin tim në moshë saj mirit. A e kuptoni që a bëhet? A e kuptoni si mund të esh a i shtetë shqiptarë, me këto tortura që bëjnë shqiptarë, dhe vetëm për shqiptarë ndojnë të tortura. Si ka mundësi? Pra shpëtim e quan dhunë raciale, pra që ka një objektiv të vetëm, shqiptarët? Pa tjetër më, ne kemi nga policia greke bërë ligjin këtu. As, letë më mojë kushtë dojë. Policia greke ka vrarë 97 shqiptarë, jo kriminela, emigrant shqiptarë, me kuptimin e fjales. As një policë nuk është dënuar. Kam emrat e policëve, 37 emrat e policëve, për kundrazi, ku kam vrarë emigrant shqiptarë, jam bërë shef policie. A e kuptoni apo jo? E kuptoni? E kuptoni që bëjt me shqiptarët? Shpëtim, Faiku, pyeti me të drejt, ka qënë prezent në të gjitha erët që është dënuar Sajmiri, pikërisht polici cili ishte denancuar nga Sajmiri? Shiko, Sajmiri ta, ka ardhë 2 vjetë, më kuptoni? Sajmiri rjetë nga i familje e varfër, babaj vetë është aksidentuar, 5 vjetë ka qëndruar në spital me shpenzimet e veta. Sajmiri nuk është kriminel, më kuptoni? Dhe ato drogë që është vënë në makinë, ja ka vënë dikush. Ja ka vënë dikush, se shqiptarë kështu dënohen. Në qo se shpëtime është i pa, shiko së tri si jam unë, shikoni. Si si jam unë. E shikon? E shojnë. A kanë dënuar mua, kësi të ndalisë për të më prahë. E kuptën se dojnë nga i qepo jo. Ky është e demokratiki që kërkojmë ne. Ky është. Pse e Shqipria? Shqipria pse është për të rasë? Qartë. Avokat, me të drejtë, shpëtimi thotë duhet të ndërhyjë shteti shqiptar. E kemi diskutuar kaq herë me Fjalë, kjo është një skenë makabër që ka ndodhur. Jo vetëm kjo, po sa herë kemi diskutuar në këtë studio trajtimin shënjërzor që i bëhet shqiptarëve në përgjithësi dhe ne i kemi diskutuar këtë. Ideja është që shqiptarët sot gjenden në një situatë që janë mall pa inventar. Quhen si një mall shqiptar, por ajo që po ndodh është krim akoma që 32 vjet nuk arritëm të ngrejmë një strukturë të dihet çfarë ndodh edhe me personat problematik që ka shteti shqiptar, shtetasit e vet, të cilët janë ndaluar në burgjet e botës edhe të kenë një strukturë të posaçme, jo ndonjë të hatashme, por që të kombinojnë me ambasadat, të interesojnë për problematikat e tyre. Avokat, ndryshe është kur diskutojmë për dhunë dhe ndryshe është kur diskutojmë për tortura. Faik, shikoj, jemi strukturave për ta përfshirë edhe Faikun. Një njohës i mirë i strukturave, dhuna në përburgje edhe mund të ndodhi. Pra, nuk duhet të ndodhi, po edhe mund të ndodhi mes burgosurve dhe shiko, po të shë, më falet ashtë, po të tregoj unë një opinionin tim përveç, sepse ka qenë vetë drejtues edhe i di këto. Të tregoj unë, në burgjet shqiptare, këto gjëra nuk ndodhin kur. Mund të ndodhin incidente mes të burgosurve, të veçanta, po punojnësit e regjimit brëndsh, dhe punojnësit e burgjeve, punojnësit e transportit të dënuarve apo të parët burgosrëve, nuk prekin me dorë, s'ka shanse, letë jetë më krimineli, më i poshtri, nuk e prekin me dorë. Kjo që ditërisht, ndodhë vetëm në Greqi. Dhe pse ndodhë në Greqi? Në Greqi ndodhë sepse me shqiptarët nuk e ngre zërin askush, kanë të drejtë. Po ta shikosh, Greqia është i vetëmi shtetë që i mban zëvarë shqiptarët në 32 vjetë, 33 vjetë, qoftë edhe me ato pajisit e lera. Me burokracirat e veta. Dhe i trajton si një personat të botës të pashvilluar, me vjerë. Jemi në këtë situatë tragike, me vjerë, me këtë. Por, përgjësia totale e gjithsej situatë, është, sa herë kemi thënë, është Ministria e Drejtësisë së Shqipërisë, shteti shqiptar, në bashkëpunim me ambasadat, ku në të gjithë botën, ku ka shtetas shqiptar, të bëhet një verifikim, edhe të shikohet të përfaqësuar. Po pa tjetër më të ndihen të përfaqësuar, një, dy të ndihen të mbrojtur, të kenë edhe një zë, në fund fundit ata janë shtetas shqiptar, janë shtetas që mbajnë pashaportën shqiptar. Çfarë do bënte shteti grek në qoftë se merrte një grek trajtoi në këtë formë në këtu? Ja, kishe një vrasës ti grek të burgumin e Pezës, rinde si pasha atje. Brëndo. Si pasha, rinte si gjithë të tjerët, se nuk besoj se ka marrë trajtim ndryshe. Jo, asë nuk ka marrë asë një trajtim, unë kam qenë drejtues policie edhe në atë burg ku ka qenë ai dënuar i shtetas i grek,
normalisht i nënshtrohet gjithë rregullat disiplinës që ka ai institucion, por i barabart nga gjithë. Shqipëri ka të dënuar të komisive të ndryshme, por në Shqipëri kur nuk ka ndodhur, për hir të vërtetës, një rast jo i ngjashëm, por as i prafërt, jo me shtetas të huaj, por as me shqiptar. Ngjarjet tilla janë shumë të rënda. Legitimohet një sjellje barbare. Atëherë, ajo që tha dhe avokati, mungesa e interesimit të shtetit shqiptar ka çuar në këtë pikë. Pasi në kjo ngjarje, un mund ta konfirmoj edhe nëpërmjet Themirit, nuk ndodh me shtetet e tjera në Greqi, qoftë europian apo kompsi të tjera. Kështu që ajo ndodh me shqiptarët. Ambasada shqiptare duhet kishte marrë masat më një hershme të informoheshe për këtë incident. Ka për detyrë institucioni të informoj ambasadën edhe familjarët për të dënuarit, për shkaqet që ka ndodhur, edhe në qoftë se i dënuari ka qenë agresiv ndaj policisë, duhet të ketë një sqarim të situatës. Nuk duhet lënë që të rrjedhë situata në këtë lloj forme pa patur një sqarim nga institucionet shqiptare. Ministria e Jashtme nëpërmjet edhe në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë duhet të kërkojnë informacion dhe të sqarojnë publikun, të sqarojnë edhe familjarët, por të bëjnë një sqarim të hollësishëm për këtë ngjarje. Tani të rrezikosh jetën, Sajmir, nuk është një gjë normale në as edhe një situatë. Ti në këto momente ndihesh i rrezikuar, Sajmir, edhe pas denoncimeve të shumta që ke bërë? Jam shumë i rrezikuar, sepse me datën 27 kam prit një gjyq të fundit në kavall dhe jam shumë i rrezikuar. Mund të ndërri pak, lutem? Ja një sekond, ta mbyllim me Sajmirin se dim që kush. Bëj deklaratën te drejtoresha e burgut aty, kur të iket që të bëhet lëvizja jote atje, bëj deklaratën që unë ndihem i rrezikuar, dua nën përgjegjësinë tënde, mbrojtjen tënde derisa dhe kur të vesh te trupi gjykus, thoja që të gjitha. Këta më kanë bërë këtë dhe këtë. Trajtoja, biles kërkoja, me avokatën tënde kërkoja që të marrësh kartelën klinike të rastit që ke marrë aty. Sajmir, ndjehesh rrezikuar për dhunë, pra që mund të ushtrohet përsëri dhunë, apo jeta është në rrezik? Jeta është në rrezik, se ka marrë shumë hapësirë të mëdha edhe këtu në Greqi çështja, që ka janë shkruar në gazeta, në televizor, ka marrë shumë. Ka marrë vëmendje historia jote, po. Është indinjuar edhe le të themi grek, jo vetëm shqiptari nga historia jote. Përpara se të kalojmë tek shpëtimi, po sa i ku donte të bënte një pyetje. Institucioni që i cili merr përsipër dhe bën transferimin e burgosurit nga institucioni deri veçanta. Ajo strukturë duhet të marrë masat më njëherëshme, asnjë i përfshirë në këtë ngjarje apo që ka lidhje drejt për drejt apo indirekt me këtë ngjarje nuk duhet të marrë pjesë në transferimin e këtij të burgosurit në gjykatë apo në për institucione të tjera. Pra është ndaluar me ligjërisht, sepse ligjet këtë janë të bëjmë, ti kërkoj drejtoreshës institucionit, sepse fal rastit se siç është Pirëu dhe Sajmiri me fjalë, fal drejtoreshës është situata në atë pikë që ata u denoncuan dhe janë në gjykatë. Fliste sot. Sepse nuk do fliste fare ai sot, imagjino, ata janë shënjërzorë, sa ata janë strukturë veçante që bëjnë transportin e të këtyre të burgosurve të paraburgosurve. Por që në këtë lloj farfe, që të trajtosh një person i cili vuan një dënim për një vepër të caktuar penale, edhe s'ka të drejtën dhe aq më tepër atë jo pjesë e këtyre pondiosve që i quajnë rusopondios këta që u bën me shkëmbime popullata ashtu, këta janë fara më e keqe janë Greqi. Këta janë pjesa më e keqe. Historikisht këta me shqiptarët këta janë problematik. Masakër, më fjalë flitet edhe për historinë me këta. Po shpëtim. Një gjë, pas e largohet Sajmiri. Sajmir, e ke Nikon aty? Sajmir, e ke Nikon aty? Sajmir? Nikon, është aty Niko? Ma e të nëzirë Niko. Regjia, një sekund, vetëm një sekund, Sajmir. Regjia, kemi lejem për të transmituar dikë tjetër? Po, duhet bërë, mëndi gjoni. Okej. I njëti rast, gjatë arrestimit është bërë me një shokun e ti që është sot aty në Qeli bashkë, kërë groja shtatë zane, ka umbur fëmin nga dhuna e policisë. Më kuptoni që bëhet. Në gjojnë i vetë. Në gjojnë për të përgjurë. Në gjojnë që a dhuna është rënë policia greke, që bënë ligjë në Greqi. Po, Niko. Cila është historia jote, Niko? Po. Avokatit përshëndetje dhe shpëtim zingjirej, jeshtë njëri që është me ne, lufton për ne dhe mundohet për shtetin shqiptar. Dhe ne falenderojmë gjithashtu. Historia, na i tregosh shkurtimisht, të lutem. Do bëj një pyetje e parë. Njeriu dënohet nga shteti. Nuk dënohet.
Ça do lloj robi që është. Ka shtet ta dënoi për. Pra edhe ti ke pësuar të njëjtën dhunë si Sajmiri? Po, un kam 32 vjet në Greqi. Jam një kuzhinier ekselent, me nushe greke me dy vajza të vogla. Më kanë marrë nga shtëpia. Më kam futur për vjedhje që nuk kam bërë as vjedhje, as më ka njohur njëri, as shenjagishti nuk ka, as gjëra të vjedhme, as përgjim nga policia, as telefonata. Edhe më kam futur 20 vjet gjykata greke, kot, pa lidhje. Pra je dënuar 20 vjet e burg për vjedhje. Për vjedhje? Niko, për vjedhje. Rego, unë një paqëgruaj. Një sekond, shpëtim të lutem se jeni në Skype dhe nuk dëgjojeni. 20 vjet e burg për vjedhje. Këtu se parashikon ligji, 20 vjet. A, në qofë se ka, ka ndodhur në një vdekja, ka ndodhur në një diçka tjetër, me pasoj. Në qofë se ka diçka tjetër që ka ndodhur. Pyet avokati, ka patur humbje jete në këtë vjedhje? Nuk ka as vrasje, as djekje, as i lojgjeje. Pra, për një vjedhje je dënuar 20 vjet. Pa dyshim që mund të trajtojmë këtë rast. Nuk ka prova. 30 pa prova, 30 çka janë bërë aty në zonën. Të falenderojmë, po pa dyshim që do të t'japim vëmendje sepse është një histori që meriton të diskutohet. Sajmir, ne kemi mundësinë të flasim edhe me familjarët e tu, në ndërkohë të falenderojmë që ishe prezent me shpresë që çdo gjë të shkojë mirë. Dhe do interesohemi që çdo gjë të ketë shkuar mirë edhe nëpërmjet shpëtimit. Faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje Sajmir. Ndërkaq, siç e tham, dhunë edhe mund të ketë, po kjo lloj strukture duket sikur është e mirë menduar kundrejt shqiptarëve. Një tjetër rast absurd, 20 vite e burg për një vjedhje. Nuk e përmban këtu në Shqipëri të paktën në Kodin Penal nuk e parashikon këtë. Nuk e parashikon një gjë të tillë. Do nuk ndodhë. Janë masa më lehtësuese. Nuk ishte asnjë pasojë, domethënë. Ai zotëria pretendonte që s'është fare autori asaj vjedhje, por gjithsesi ne nuk mund ta marrim mishin. Nëse ka, nëse duhet të ketë disa ngarkesa me vepra tjera penale, të cilët kanë shkuar 20 vjet, se për rast vjedhje, më duket pak e çuditshme. E kam shpëtim, po. Dosjen atë të kam në shtëpi, ka plenzuar unë. Po ai djali haroi të thoshte që policia e goditi gruan e tij, shtazane, dhe e gruaja humbi fëmijën. Prandaj desha të fliste, po haroi ai një person. Pra nga dhuna policisë, ai bab ka humbur një fëmijë. Më kupton? Mirë, ekzistojnë këto letra të shpëtim të këto denoncime? A ekzistojnë këto denoncime nëse ka ndodhur kjo? Është ai raporti i mjekësisë kur ka shkuar në spital e të tjera të tjera? Pse nuk është bërë një kallëzim, një raportim që i tillë që ka ndodhur kjo? Ja të kthej përgjigje, avokat. Avokat, dosjen e kam unë në shtëpi. Do ta dërgoj nesër. Unë të kuptoj shpëtim se ne kemi trajtuar shumë probleme bashkë. Ideja është që unë të besoj, po problemi është që pse e kanë lënë kaq në heshtje edhe këtë situatë, të cilën në fund-fundit policia. Ora, nuk kemi parë në asnjë rast në policia shqiptare të tregojnë që është më europiane se policia greke. Avokat, më lejo të kemi mundësinë të diskutojmë edhe me të motrën. Është Ermonda Prella, është e motra dhe është edhe në shoqërinë e të atit Viktorit dhe zonjës Anxhe, të cilët janë të tre së bashku në këto momente. Përshëndetje dhe faleminderit. E dim që është një bisedë jashtëzakonisht shumë e vështirë për ju. Përshëndetje. Përshëndetje emocion, përshëndetje Topçanët, përshëndetje gjithë shqiptarët në mend, ku do të ndodheni. Unë jam motra e Sajmirit. Kur ke biseduar me Sajmirin herën e fundit, përveç këtij momenti që patëm mundësinë së bashku ta dëgjonit? Vllain tim e kam pa vetëm nëpër kamerat këtu në kanalet, vllain tim akoma nuk kam folur me vllain tim, nuk e kam pa vllain tim, s'kam pas mundësi si të shkoj unë tani, se dhun po kam një çun me probleme, pra vllain tim... E qartë, keni edhe largë, imaginoj. A ka komunikuar ai me ju, ju a ka treguar të gjithë situatën, ka qenë i hapur kundrejt rreziqeve që ishte duke kaluar?
Unë duha t'ja vazhdoj nga fillimi se si, se e më falni shumë se nuk e di aqë mirë Shqipen, nga i se jam rrit në migrant. Pra, unë të ejten, e mas dite, më ka marre, Ndjes sepse historin, ndjes shumë që të nëpreze, historina i tregoj, sa i miri, më së miri. Ne doni më shumë të kuptonim gjendjen tuaj psikologjike, të kuptonim se si jeni, a keni frikë, a jeni të friksuar kundrejt shëndetit që sa i miri ka në këto momente. Gjendja psikologjike, prindrit e mi i mbajnë me kokrat që të suse. Prindrit e mi nga se mamaja dhe baba im e kanë pa qunin e vetë 20 pulic të i ra edhe qunit të i kërku mami ndimosi po mësim edhe mamin tim kishin kap edhe 2 pulic në 2 anë edhe babin tim 2 pulic në 2 anë tjetër edhe nuk i kanë leju për me shiku vetëm i kanë hy për para edhe gjoshin qunin e vetë të ishte të bërtit nga rahja si e kanë ba aty. Pra, kanë dalë të policia në kaval, ka polikatikia apartamente, më falë një shumë, ka apartamente edhe kanë dalë tonë apartamentet, njërës që jetojnë në të shpia, edhe kanë vazhdu të ju thonë, lejone mami. Pra, dhuna ka qenaj që madhe dhe të bërtiturat e sajmirit kanë qenaj që të më dha, aish me zë të lartë, sa ka dal i gjithë palatit të reagonte në mbrojtje të ti. Nërka që ne kemi vequar edhe me sajmirit në biset atë momentin kur në sytë mamas dhe babajt a ishtë dhunuar, ma dje i është thënë për nërve të tu që djalin do të amelin me arkivoll. Po, ashtë i kanë thënë prindrëve të mi, në atë moment që pe qunin jishin të egudit tjerë, jishin të erof, se nuk e di se si të hëmë tjetër nësh, i kanë thënë se mama im u me shumë forcë, dhe shti ku të kapin qunin e vetë dhe t'ju luten si të lënë të qëqojnë. Pra, dhe ju kanë thënë se qunin të në do të marrish në arkivoj. A mund të mi pjesësh të lutem, se e di që është pjotje vështirë për t'ja bërë për sëri, po, mund të mi pjesër se si janë djerë në ato momente? Ashtë këto, prind, këto ashtë baba im. Ju përshëndetje. Përshëndetje. Zoti Viktor, si janë djerë në ato momente kur kanë thënë ato fjalitë latarshme? Ate si pava unë në gjuntën në parasyve një fëmijë tonin të nysin 20 policë e si për nëse pafë të një shqiptarë, nëse pafë të shkush një tokë. Në shku në orën 5:20, ka shku gruja në agjit, në orën 11, i kanë thonë është në gjumë, të shimë në gjumë që a ishte në gjumë asë ishte. I kanë thonë pritë në orën 1:20. A patët frikë në ato momente se mund mos të ishte i gjallë djali? Me frikë kënë shenë se kjo gazet ka fillu që është me datën 7, jo me 9, që po bëjmë fjallë, ne? Unë t'i pysin dhe që? Zoti Viktor, ndjes, donë të avokatit të ndërrujnë të vetëm e një pyetje të shkurtër. Do të bëj një pyetje. Shteti Grek ka disa numra emergjence ku rezikohet jeta një shtetasi, qytetari, të huaj apo kështu. Ka disa numra emergjente. Pse si keni telefonuar këta numrat e emergjendës? Se ju vinin ata direkte dhe e shikonin situatën, fillon dhe direkt procedimi edhe. Ja të përgjigjen. Edhe mbroheshin. Ja të përgjigjen. Ne nuk në kanë lanë me hymën. Ne në kanë rëmbyr polisë, në kanë largu në bini 100 metra nga dhe pesa. Du t'i kishtë marë ju në telefon edhe kur ju nëzorën për jashtë. Një gru që më qove mu, se unë jam i smurë, një gru që në qove mu aty dhe gruja e me po priste, një shoqe grus, ka dash me bon një kamër. Ate e kanë kap telefonin e saj e kanë prish policët. Me thënë, nuk është dhënuar jo vetëm Sajmiri, për janë dhënuar prindrit e ti, janë dhënuar palë të tretë. Problemi është që këta kanë një mos dje dhe mos një komunikime dhe nuk njofin pjesën e zinxhirit. Në institucion brënda, në institucion e vëgjës dënimit, ka dhe disa numra telefoni, këto që tha avokati, që janë të disa institucione komptare dhe ndërkomptare që monitorojnë dhunën. Numrat e helpit. Tani,
prindrit, po dhe i dënuari, duhet të marrin masa dhe duhet njoftojnë këto institucione. Ato vinë dhe kanë të drejtë të futen në çdo institucion, sepse edhe Greqia është pjesë e këtyre marrëveshjeve. Kështu që nuk duhet ta lënë të rrjedhin gjërat në këtë lloj forme dhe të presin që diçka të ndryshojë nga. Pra duhet marrin masa dhe duhet të njoftojnë. Është shpëtimi me të drejtë thotë është e vështirë në Greqi që të denancosh në polici një polic, me jo sa ta dëgjova një moment. Jo në polici. Jo, ja ta seroj unë, jo më jo se ekziston ky momenti. Unë kam qenë afër. Jo, shpëtim për këtë kam qenë vetë prezant. Kakofoni, ju lutem, vetëm mos krijojmë kakofoni. Po ta përfundoj avokati dhe më një herë ti shpëtim. Ja një sekondë përfundoj. Ekziston numër emergjencë kombëtare, siç ka Tirana, 112. Dhe ajo të orienton ose merr 129-ën. Të japin zgjidhje me të qindrat e sekondës, por nuk e di rastin grek, se si a kanë, a s'kanë, janë të ditur, a kanë informacion, a s'kanë informacion, ose është veprimi momenti që kanë edhe stepje, janë të shokuarës. Ja të kthej përgjigje dhe shpëtimi. Shpëtimi, është bërë kjo si veprim? Është bërë kjo veprim? Një lojnë një zotni, një lojnë dhe e shpëtim, ndjes të përgjigje dhe zotria, po? Unë do flas. Po, zoti Viktor, po. Shpëtim të lutem, se jemi drejt sekondat e fundit. Po, zoti Viktor. Mu falnesh zotit që janë qilë, që unë ti me shpëtovi drejtoresha e burgut të Athinë, kër i galosit, edhe ky burg që është të në qoshe, nuk e njërë, nuk e di. Gjitha me qitin drejt ky burg, ju po që a bësh, ju kërkoj nga Zotit të kënë Zotit në kërë gjithë jetën. Nështë apo shpëtën djolejën, nuk e di. Falemderit, Zotit Viktor. Po, shpëtim për të mbyllur, se jemi në 20 sekundat e fundit. Zotit Viktor, shumë falemderit për telefonatën, shumë falemderit për bisedën. E dim që është një moment i vështirë për ju. Shpëtim për të mbyllur. Po, betëm një minut dua. Një minut nuk e kemi shpëtim, pak sekundat, lutem. Një shpëtimin të që, flasim për e të njeriut, o? Në radhë parë, aja familje nuk është familje kriminale. Një, kemi 65 të vdekur në buqet e Greqisë. U bën? Dë, kemi kamrat e sigurisë ku shqiptari është dënuar në polici dhe në tusi. I kanë kamrat. Qëfar pret shteti shqiptar? Qëfar pret? Qëfar pret mërë? Qëfar pret kështë shtetë? Ditë në ndovi kriministë shqiptar të api një ekspozit pikture në Athinë. Unë jam sakat, unë do shkojtë. Jam sakat, po duaj që a i kërministit pikturoj fotografin e këti shqiptare të dhunuar dhe të moskoj të api atët, të refuzoj atët. Jeta nuk matet me numra... A bëndu i takime komunitetin shqiptarë, këta kur venë më, këta personalitetet publike me fjarë përgjesit kryesor të institucioneve, a bëndu i takime me komunitetin shqiptarë? Apo bëndu me përzjedhje? Një, dy, tre do marrin pjesë, i përzjedhje. Ja, ja kam meraku në thaj puna, mëse vritme. Nuk bëjnë takime reale. Shpëtim, pa dyshim që në programin tonë do të kemi mundësi të tjera të diskutojmë dhe pse jo t'ingrem të kauza që të shkojnë tek institucionet e duhura. Gjithashtu, faleminderit edhe nga njerëzore, sepse si që tha edhe baba i Sajmirit, Viktori, pas keni qenë njerëz zakonisht shumë i rëndësishëm këtë çështje. Ndërkaq të dashurmish, përpara se të largohemi, doja të falenderoj avokatin, shumë faleminderit edhe Faikun. Ndërkaq ju përshëndes për këto momente, rikthehemi pas publicitetit.